deixa-me o que eu quero dar. Cheers. Cheers, para campeona. Para ti. Para ti que tens. Sot kemi dalë dy motra të bashkë dhe po bëjmë sa është theme. Në fund derdhe. Ja, pra mbar. Gjithë derën pa ty. Kampion. Shumë kë kam dalë. Cheers. Cheers për kampionën. Për ty. Për ty këtë herë. Sot kemi dalë dy motra të bashkë dhe po bëjmë sa është theme. Në fund derdhe. Ja, pra mbar. Gjithë derën pa ty. Kampion. Shumë kë kam dalë. Cheers. Cheers për kampionën. Për ty këtë herë.